Dhoma e përfajsuesve në shtetet e bashkuara ka votuar për t'i dhe fund aktivitetit e agjensisë e sigurisë kombëtare për të mbledhur të dhëna telefonike të Amerikanëve. Me 338 vota pro dhe 88 kunder, antarët e dhomës votua në favor të të ashtuqua i turit akti i liris, një mbështetur tashmë nga shtëpia e bardhë, që do të thotë se Senati do të mbështes për të akthyër në ligjë. Projekt ligjë do t'i mundësoj e agjensisë që të kërkoj të dhënat nga kompanit telefonike në bas të rëndësisë të që, që ka në jetim. Mbledhja të dhënave telefonike u denoncuan në vitin 2013 nga ish analisti i NSA-s Edward Snowden, që aktualisht ndodhet i strehuar në Rusi. Mbështetësit e Aktit të Lirisë që përfshin dhe ruajtjen e privatësisë dhe mbrojtjen e të drejtave civile shprehen optimist në këtë drejtim, edhe pse thon se NSA do të vazhdojë të ketë pushtetin e saj.